Seriozitetin me të cilin po diskutoi ligji për produktet kozmetike e theu Ben Blushi, i cili nuk e fsheu dot busjeshen kur lidhi rendin e ditës me ndryshimet në kabinetin qeveritar të Edi Ramës. Se në fakt qeveria kështu është bërë si King Galeri. Totalisht King Galeri. Heq një klëft celulari, meri ripore. Jep një rimel, meri buskuq. Kreu i Libras tregoi kush ishte shkaku real sipas tij i ndryshimeve në qeveri, për të cilat askush nuk foli nga majoranca. Ministrat u hoqën si taks për koalicionin me Ilir Meta. Ka i thjesht. Si taks, paguat një taks ke Ilir Meta për ta futur në koalicion. Taksa Ilir Metës për rilindjen, heqja Sajmir Tahirit. Iliri hoqi Sajmirin, Sajmiri hoqi Ilirin, edhe ngarkoi Fatmirin. Kaq e thjesht. Taksa e koalicionit. Është i vetmi koalicion që funksionon kështu në Evropë. Atë që Ilir Meta nuk e do për ministër, ai ministër nuk është. Kjo është taksa koalicionit. E kishin e nishkruar statut, edhe fakt ju përgëzoj se po e respektoni. Nga poltrona e kreut të parlamentit, Ilir Meta komentoi me ironi atë që e cilësoi si një fjalim historik të Blushit. Me qënë se të gjumi fjalim historik, unë përmënda më shumë se gjithë politikan të vjetër nga i politikan i ri, isa po ardhur nga në i planet tjetër, duhet të them gjithë ministrave, kandidatëve për ministra, sot, nesër dhe për gjithmonë, që e vetëm janë ndërhyrje që kam tentuar të bëj pranë Zotit Rama, kur është bërë qeveria, është që para folë si të bëj ministrë. Por, ndoshta, mirë është bërë që nuk është bërë ministrë, sepse Shqipëria ka një alternativë të re, ka i shpresë të madhe. Njëri pa provuar asiherë. Ben Blushi vejoj akuzat në adresë të qeverisë, për të cilën pohoj se tashmë ka dështuar në misionin e saj. E vërteta është që qeveria ka falimentuar. E pa, nuk është vetëm kjo. Që rendi është totalisht shpartalluar, që vendi është kanabizuar, që nuk ka vende pune, që ka rënë cilësia jetesës, që nuk ka konsum, partia para Shqipërisë. Këtë tha dhe Edi Rama këtë radhë. Partia është para Shqipërisë ta, partia është para qeverisë. Interesi partijak është para interesi publik. Po i qoj ministrat marrin vota, se duke qërë ministra humbit vota. Në munges të Edi Ramës nuk reagoj as zëvëndës kërë ministri Peleshi, replikën e mori përsi për kreu i financave. Thelbi është që një majorancë si kjo, një qeveri si kjo, në një ditë si kjo, reflekton dhe gjykon që 183.000 vënde pune nuk janë mjaftë. Ky do duhet të jetë diskutimi populist që ka nikur jashtë 100.000, ka nardhë nga jashtë 100.000 të tjerë, nuk ka punësim dhe ti do punësosh edhe 300.000 të tjerë, këto janë populizma që shqiptarët nuk i dëgjojnë më. Nuk i dëgjojnë më se janë në punë dhe duan punë. Kreu i Libras foli për një tirani të korrupsionit, përgjegjësit e të cilës sipas tij janë Treshja, Berisha, Rama Meta, që për nga vitet e pushtetit i krahasoi me Enver Hoxhën. 45 vjet të tre bashk, 17, 13, 15. Po çfarë duan me këta njerëz? 45 vjet ishte Enveri. 45 vjet ishte Enveri, 45 vjet kanë qeverisur këta tre. Ka vetëm një alat sot kjo tirani e korrupsionit, çadra atje në bulevard. Sepse ajo çadra, ja kam thënë herë tjetër, ajo çadra e mbron këtë sistem, këtë tirani korrupsion. E dini pse? Se i ka zënë sheshin popullit. Po, i ka zënë sheshin popullit, Sali Berisha prap. Do lirohet ai shesh, nuk sutohet. Edhe sigurisht, shqiptarët do ta përmbysin këtë tirani korrupsioni me forcë. Fjala forcë i sillën ndërmendar Ben Ahmetajt, ish kryeministrin Berisha. Ka edhe një element tjetër që e përmendë me qëllim. Rrëzimin me forcë. Është një histori që shqiptarët e kanë parë nga Saliu i vjetër, çdo herë. E kanë parë në 94-ën, e kanë parë në 97-ën, e kanë parë në 98-ën, e kanë parë në 2008-ën me Gërdecin, e kanë parë në 2011-ën dhe tani është kthyer në vendin e krimit. Krimin nuk e ka kryer kundër PS-s. Krimin nuk e ka kryer kundër LSI-s. Krimin nuk e ka kryer kundër Libras. Krimin e ka kryer kundër shqiptarëve. Blushi nuk la pa akuzuar as kryedemokratin Basha, i cili nuk e bind me thirrjet nga çadra e ngritur në bulevard për një republikë të re. A ka i qeverin botë që thotë, hajde mbrojemi. Kjo i ka vrarë zgjedhjet. Sa i që do të mbrojët, a i mund të vjedhi vota. A i mund të prekë zgjedhjet. A i mund të blej votat.
Dhe kjo ka për të ndodhur. Mendimin e çadrës sigurisht, se nuk jeni vetëm. Është një tripolaritet killerash në Shqipëri. Që po e vrasin këtë ngrehin. Ai tipi që është në çadër thot Republika e Re. Në fakt është një heroj të Republikës Vjetër ai. Ai është një heroj të Republikës Vjetër, e cila po shëmbet. Në lidhje me këtë nuk ishte kushti përgjigje nga salla e parlamentit.